Të gjithë artistët, të rinj apo të vjetër, kanë dashur që me krijimet e tyre artistike të ndjejnë veten më shumë se kurrë shqiptarë në këtë 100 vjetor të shtetit shqiptar. Dhe janë munduar, duke ja qëlluar apo jo, me këngët dhe videot e tyre. Ndërsa një artist që unë e kam pas në studio, të cilin ju të gjithë e keni pritur për një këngë të tillë, sot ai don ta promovojë videoklipin e tij pikërisht në programin tonë. Por për çfarë betohet Goldi G? A do të fejohet ai? A ka pasur probleme me policinë gjatë xhirimit të videoklipit në Preshevë? Të shohim se çfarë rrëfen ai. Po është një këngë që si shumë tjera që i kam këngë të mia patriotike edhe kjo. Po kështu që këto është një mesazh prej Luginës, do thonë që jena në Serbi. Tu i çu mesazh Shqipnisë, unë një burim i ditëlindjes, kështu që është një këngë që ka me pëlqy besoj ti shtresa dhe atyne që kanë ndjerë veten shqiptar. Tekstin e kam bo vetë. Për këtë klipin e kam bo Max Production, komplet, domethonë klipin. Ama në xhirimin në Preshevë të Edonit, kështu që një kombinu Preshevë, Vlorë, Tiranë. Jo, s'u bo diçka, për atë shpirin, i falenderoj shumë që ma kanë lëshu aty. Domethonë po ngrit flamurin. Kështu që xhirimet tjera janë nëpër qytet Tiranës, shumica tjera në Preshevë, kështu që në Preshevë kena pas pak ma zor, se me kesh leje, kështu që nuk kena marrë atë leje, e aty na kanë çuar me faleminderit. Ty Tiran, prej mollës kuqe krejt po i S'e di, s'e di diçka, na ka ndodhur shumë që do bëjmë diçka që nuk ka pas punë me shumë njerëz. Edhe na mendja që Ka më këndoj videoklipi, diçka që ka më me pri, diçka që s'kam qa me thonë, diçka në rast, në aksident, në sen që na ka ndodhë, se s'kena pas përveç Preshevë që kena pas për policisë, për në të rrë kena pas, po dhe jam mësu kështu që s'kam pas për e po. Se rrafsh që një shekull me gjak kelaj pranverën. Fala nga Lugina. Është edhe në plan një këngë tjetër për Si zakonisht apo patriotike. Është për komandant Tigre, Fatmir Nimanin. Kështu që kërkesa ka qenë edhe familjes vetë, unë e kom pasë në plan moti. Kështu që vula ka qenë edhe familja edhe që e kanë lypë. Edhe kom bo një kangë shumë mirë, është një bashkëpunim, po s'pëtjek, kështu që më mirë e del. Është diçka e mirë, kështu që besoj që ka më pëlqy edhe ka vlejt një të një dëshmorit si ai që ka luftu në Kosovë, Preshevë dhe ka vdek në vaksinë të lirimit. Krena, jem një batisës që plume bojmë gur. 27 në Prishtinë, Shtatërën, në 30 vite pa një zënë stike, e shumë bus më të gjitha popullori. Po një kësaj ane, du me ndal gjakun, du me ndal vaj. Për pak të gjithë na shihni, ma shpesh se duhet që jemi në Kosovë. Që na bjen gati çdo javë. Kur kam edhe koncert, na thonë na bjen me pas ma shpesh, edhe. Kur kena në gjere, më diçka kena me do për mos e për në koncert këtu. Jo me pas dit, nashta s'isha nxehë me isha qashtu, bile e kisha bo hajgare në atë mënyrën teme, s'isha dit me bo hajgare. E kisha shpreh atë mënyrën teme, ashtu si në hajgare, ashtu si isha tut, se në fillim edhe jam tut, me thonë drejtën, disa jam mësu se në Preshevë më kanë marrë, disa herë për sa i përket kangëve. E kështu që në Shkup nuk e patëm naj farësi të madhe, përpos që kur kum hi n'derë e kum pa kamerën që është aty, thash m'u dok rasti që u kanë në Brodec, kur i patën rreh ata shqiptarët. E menova që njerë që ashtu, dhe, po kur e pash që s'më rrejt më kesh ke, dhe, se e pash që diçka në të bo hajgare, po të njerë menova thash garantin shërbim sekret, çka po ati plakut, po apet menova thash garant s'ka kanë, përderisa ata nuk të bojnë torturë, ata nuk të bojnë veç pyetje, dhe, kamerën e kom pa në fillim të ata që dyshojnë, ata që mendojnë që kam pa diçka kamerën e kom pa dhe vetë kamerën, po kom menu që të më xhiru mu shkaku i kamve që më mësi dikun më më poshtru, kështu që ja kallzova ata kush jam. Ka ditë Lavi, po ai nuk e ka ditë që kamera msheft në qatë mënyrë. Atij i kanë thonë mos e kallzoj, e ka ditë që kurgjë s'reagoj se as borxh as kurgjë s'i kam kërkujna. Më njeh shumë mirë, kështu që s'më ka kallzu për shka, tani ai e ka nisë m'u tut, ai ish tut ma shumë se unë. Edhe, se në fillim e pash që s'po tutet, kur më na lidhën policia, se ai më tut se unë është po. Ama kështu që s'po di, nuk u tut ke hiq. Edhe thash o bo, thash na faka që s'po tutet, dhe si më kanë kap mu, i kom thonë këto e lëshane, po ato xhirime jashtë që kanë, më kanë marrë nuk i kanë qitë. E kom thonë lëshane këto me njerë, ama ai faktikisht e kish ditë. E kështu që tani ai ja ka nisë m'u tut më shumë se unë, ka menu që mos ma bënën për një me. E unë plan për më feju kom pasë e kom një vogël, edhe kom pasë plan gjithmonë më feju, edhe në herë. Kështu që s'kena bo plan, kështu që kur të bëhet plani edhe del. Jo për dashni i bëj veç me kallzu edhe se njeri e ka ndjenjën e dashnisë ka njerëz, shumë normale, është edhe patrioti del me dojë, domethënë që je patriot edhe zë me pas gru. Ama puna që dashnisë nuk i preferoj me knu shpesh se i knoj krejt. Unë i knoj diçka dhe diçka nuk e kam, e çka e kam. Emën tjetër çka është mirë në Instagram atë. Po, që kjo aga ka më kënë gjithmonë. Ky ishte programi i parë Mix Max dhe ti që po na ndjek mund të bëhesh gjithashtu pjesë e këtij emisioni. Për më tepër, klikoni në faqen tonë të Facebookit Mix with Max Ziko TV ose na shkruani përmes emailës mixwithmax@zikotv.net. Ndërsa ju meqë na ndoqët, faleminderit dhe gëzuar 100 vjetorin Shqipëri e bukur. Një puthje nga unë Dona.